Gjergj Cukali i arrestuari kryesor për vrasjen e Arben Bilalit sot është i liruar nga kjo akuz. Prova e ADN-s që ishte edhe themra Akilit në këtë çështje u rrëzua si e papërdorshme nga drejtësia shqiptare. Por a mundet prokuroria ta rimarë sërish këtë provë? A mundet institucionet ta rihapin sërish dosjen e ekzekutimit të Arben Bilalit? Ndjekim pjesën e fundit të materialit filmik dhe rikthehemi në studio për ta përmbyllur emisionin në shënjestër për këtë mbrëmje. Por edhe pse analiza laboratorike zbuloi ADN-n e Gjergj Cukalit në gjurmët biologjike të lëna në shishen plastike në makinën e krimit dhe pavarësisht ndalimit të tij, 16 muaj nga vrasja, Prokuroria e Tiranës vendosi që të pushoj çështjen në ngarkim të dyshuarit kryesor për krimin. Kjo, pasi në shtator 2020, gjykata e apelit i rrëzoi organit hetues provën kryesore mbi të cilin mbështetej, atë të ADN-s të gjetur në shishen plastike. I arrestuari me bujë për vrasjen e Arben Bilalit u lirua vetëm 4 muaj pas ndalimit, me procedurë nga gjykata e apelit. Kjo për shkak se apeli vlerësoi si të paligjshme mënyrën se si ishte kryer analiza e ADN-s për identifikimin e Gjergj Cukalit si vrasës i ish-policit Arben Bilali. Një treshe gjykuese e kryesuar nga Genti Shala pranoi kërkesën e palës mbrojtëse dhe nxori të paligjshme procedurën e kryerjes së analizës së ADN-s së pështymës së Cukalit, që u gjet brenda në makinën e vrasës vetë ish-policit, pasi sipas tyre ishte krahasuar me mostra të vjetra pështyme që i janë marrë këtij personi, kur ai ishte i ndaluar për një tjetër vepër penale, një vit përpara se të ndodhte vrasja. Policia gjyqësore më datë 12/4/2018 i ka marrë personit në nënhetim Gjergj Cukali, kampionin e pështymës për qëllim të përcaktimit të profilit të ADN-s, pa pëlqimin me shkrim të personit ndaj të cilit zhvillohen hetime, pa praninë e prokurorit, si dhe pa praninë e avokatit. Për këtë shkak, gjykata arsyeton se policia gjyqësore duhet të kishte zbatuar me përpikmëri të gjitha hapat e parashikuara në kodin e procedurës penale, duke i marrë pëlqim me shkrim personit në hetim, si dhe duke i garantuar në mënyrë të detyrueshme praninë e avokatit. Si për çudi, edhe prokuroria ishte dakord me kërkesën e avokatit, me arsyetimin se kishte mundësinë të siguronte një provë të pakundërshtueshme, për shkak se pretendonte se kemi të bëjmë me një veprim të përsëritshëm në çdo kohë. Në këtë vendim, apeli thekson se akti objekt kërkimi është një veprim procedural që mund të kryhet në çdo kohë. Pra thëndryshe, prokuroria mund të merrte në çdo moment kampionin e pështymës së Cukalit, çka dhe sot mund dhe duhet ta bëjë. Institucioni akuzës nuk bëri përpjekje për të siguruar provën e fortë që do ta mbante Cukalin prapa hekurave. Ndërkohë që një treshe gjykuese e kryesuar nga Alaudin Malaj firmosi për lirimin nga burgu të dyshuarit kryesor. Në vendimin e firmosur nga Malaj, u nxorr nul edhe fakti se kyria e automjetit tip Benz që u përdor nga autorët për vrasje nuk ishte bërë në vendin ku u gjet, por automjeti sipas gjykatës ishte transportuar me karotrec në një garazh të policisë, aty ku është bërë edhe kyria e mëtejshme e mjetit. Në tjendin time, por edhe me aq sa kam shfletuar dhe lexuar apo analizuar fashikuit e procedimit, në mjetin e gjetur, i cili përkon e theksoj, është i njëjti dhe përkon me atë të parë në kamerat e familjes. Te ky mjet është gjetur përveç të tjerave, është gjetur dhe një shishe uji, ku janë gjetur mostra ADN-je. Janë marrë në të gjitha fashikujt dhe në letër këmbimin që kemi pasur apo në fashikujt, është thënë që marrja e mostrës është bërë sipas procedurës standarde të policisë së shtetit. Ky profil ADN-je ka rezultuar identik me profilin e ADN-s shtetasit Gjergj Cukali. Atëherë, segmentet të caktuara të organit procedues, si në shkallën e parë, si në gjykatën e apelit, kanë konstatuar një pavlefshmëri dhe papërdorshmëri të provës së gjetur me ADN-n e personit të ndëtim Gjergj Cukali. Ishte marrë një ADN 8 muaj para ndodhjes së ngjarjes dhe nuk i është marrë në formën e kërkuar nga ana e ligjit. Pra, është marrë sipas procedurës
si pas procedur standarde të punës policis, por pa pjesmarin e avokatit në një rast tjetër, që nuk ka lidhje me rastin e vrasjes e bashortit tim, 8 muaj para ngjarjes, me 12 prill 2018. Nga momenti i ngjarjes, deri në marrjen e njoftimit, që i takon data 10 qeshor 2020, pra po flasim për një periudhë kohë rreth një vit e gjysëm, më pak se një vit e gjysëm, unë nuk kam asnjë njoftim në lidhje me këto seanca gjysore që janë bërë për të pandehurin, sepse unë kam cilësin e trashëgimtarës së viktimës dhe i kam këto të drejta që duhet isha njoftuar. Gjatë se kohë kam marrë djeni vetëm në përmjet televizionit, medjave, në momenti që ka dalë nga burgu, pra e është ndryshuar masa e sigurimit. Direkt, kam filluar, kam bërë kërkesa pa fund në të gjitha institucionet, edhe pse dija që shumë nga institucionet ku unë drejtoja kërkesat nuk ishin pjesë, nuk ishin të drejtë për të ndërhyrë në një proces gjyqësor. Gjithsesi, për t'ua bërë me dije, jam drejtuar të gjithë organeve zyrtare, të gjithë institucioneve zyrtare, duke përfshirë dhe ambasadën amerikane, duke përfshirë dhe kryeministrin, duke përfshirë prokurorin e përgjithshëm, duke përfshirë ministrin e brendshëm, përveç të gjithë institucioneve të ministrisë së brendshme, duke përfshirë ministrin e brendshëm. Ku kam kërkuar dhe kam këmbgulur të merret ADN-ja e personit nën hetim, tashmë i liruar, sipas kodit të procedurës penale. Matilda Bilali ka dyshimet e veta lidhur me drejtsinë. Madje siç thot ajo, segmente brenda saj kanë qenë të interesuara për t'i dhënë një deviacion tjetër ngjarjes. Specifikisht, flas për prokurorin e çështjes bashortit tim, Bajram Bleçan, prokurori i rrethit gjyqësor Tiranë, dhe segmente të tjera të prokurorisë, të organeve të prokurorisë në nivel pak më të lartë. Bëhet fjalë për prokurorin e gjykatës apelit, Tritan Peka, i cili ka marrë pjesë 2 herë nga 3 seanca dhe nuk ka bërë dhe rekurs. Në dinin time, në gjykimin tim, me ato përgjigje që më kam nga institucioni i prokurorisë apelit, ky person, pra ky prokuror, ish prokuror, i larguar nga vetingu tashmë, Dritan Peka, përveç se nuk ka bërë rekurs dhe flitet për një ngjarje të rëndë, unë gjykoj që nuk duhet të ishte futur në seancën e fundit. Matilda Bilali ngre dyshime të forta për korrupsion në radhët e drejtësisë, sepse përndryshe thot ajo, autorët e krimit do të ishin sot prapa hekurave. Eveja e ish policit tregon se i është drejtuar spak me kallëzime penale për prokurorin e çështjes, prokurorin e apelit dhe oficerin e policisë gjyqësore, por si pasaj, ky institucion mbylli syt. Pra, është e drejtë dhe detyrim vetëm për prokurorin e çështjes. Askush tjetër nuk ka të drejtë të marrë apo të kërkojë marrjen e kampioneve biologjik të personit. Nuk i është marrë, vazhdon të mos i merret. Pra nga momenti ndalimit me 30/5/2019 deri në datën 4/9/2019, kohë gjatë të cilës personi nën hetim Gjergj Sukali ka qenë me arrest në burg, nuk i është marrë në asnjë moment ADN-ja. Prokurori pas kërkesave të shumta më ka kthyer një përgjigje. Në fakt janë 2-3 përgjigje, por tek njëra përgjigje është kthyer që kampioni i ADN-s nuk merret pasi personi nuk jep përgjigjen për marrjen e ADN-s. Por ashtu si në rastet e ngjashme, edhe Eveja në kërkim të drejtësisë ka marrë kërcënimet e saj. Më 30 qershor 2019, Matilda Bilali denoncoi në atë kohë se kishte marrë një letër kërcënuese, që sipas saj kishte lidhje me vrasjet e kunetërve dhe të bashkëshortit.
Përderisa kam vendosur të dal në një transmetim publik, përderisa unë bëjmë me dije emra të veçantë, përderisa unë jam e kërcënuar si familje, përderisa personi për cilin është nën e tim, sepse akoma s'ka pushuar çështja dhe unë mund ta them me plot gojën, personi nën e tim është Gjergj Sukali, i cili më pas ka kryer një vasje të mbetur në tentativë, ose dyshohet, e thëmë më mirë, si pas ligjit, për një vrasje të mbetur në tentativë, në rasin e Kamzës, në 2021, vrasje nuk jam e sigurt. Unë mendoj që deri tani nuk është bërë asnjë gjë me dashjen e institucioneve, me dashjen e segmenteve, të disa segmenteve të drejtësisë. A mund të bëhet ndonjë gjë? Mund të bëhet. Provat janë, provat mund të merren. Unë deri tani kam kryer veprimet që unë kam parë të arsyeshme. Dhe të jeni të sigur se sa të kem frymën dhe sa të jem gjallë, unë do ta kërkoj deri në fund. Përveç ngjarjes së tim shoqi, zbardhjen e vrasjes së tij, unë do kërkoj dhe gjithçka që ka të bëjë me vënien para drejtësisë edhe të personave të cilët kanë marrë pjesë për të mos u zbardhur kjo ngjarje, për emrat konkret që unë fola. Arben Bilali tashmë është një tjetër dosje që i bën thirrje të ashtu quajturës drejtësie re të kryej pa hezitim zbardhjen e saj. Por edhe një tjetër provë që bën thirrje në emër të kësaj drejtësie, që të mos hesht. Pa dashur t'i paraprim, por për të parandaluar një nga serialet më të gjata të vrasjeve që trazojnë Tiranën përgjatë 30 viteve të fundit, dhe ku ende edhe sot, nuk kemi në duar byzylyket e drejtësisë për ata që qëllojnë dhe largohen në terrin e plumbave që lënë pas.